Shumish, mirë se vini në Kërputen. Në fakt, sot do tjetë një puntatë shumë interesante, sepse do cilim një takim mes Fiorelës dhe Kledit. Takim në fakt që ishte i planifikuar që në ditën e djeshme, por ndodhin disa diskutime këtu, edhe me sa kuptova të gjithë protagonistët kishin nevojë për pak hapsirë për të përballur me njëri tjetrin ose edhe me Arjan Konomi në fakt. Përshëndetje Arjan. Përshëndetje Bora, përshëndetje. Sot je më i relaksuar apo? Unë jam gjithmonë i relaksuar, pastaj edhe pas gjithë kryengritjes së të gjithëve. Je okay sot. Mirë, përpara se të shohim në fakt takimin mes Fiorelës edhe Kledit, do të kalojmë në një tjetër moment tek sondazhi që është bërë në faqen e Top Channel, në faqen zyrtare. Në javën e parë në fakt ishte sondazhi i vajzave, ndërsa këtë herë për një javë me radhë ka qenë sondazhi për të gjithë djemtan. Ta shohim. Kjo është renditja, të merrim të paktën me katër të parët Arjan. Të të pyes njërë ty, Armandi është i pari në renditje. Ky rezultat absolutisht nuk e vën dyshim që është i vërtetë, është një sondazh i vërtetë në sensin 19595 njerëz kanë votuar se janë bler votat këtu, nuk janë bler votat. Jo, absolutisht, kjo nuk do. Por një vot deputeti. Dhe nuk është një vot deputeti. Së shpejti kandidat po tani të zgjedh publiku Armandin. Armand, më fal, se ti je djalë shumë i mirë. S'ka problem. Nuk kam asgjë me ty personale. Po Armandi që ka qenë këtu, sikur s'ka qenë, domethënë, edhe nuk e di pse rri akoma këtu në këtë emision. Të jetë më i preferuari i publikut, do të thotë që publiku që na ndjek me miliona, nuk e di sa kanë arritur mbi afro 15 milion klikime. Po. Votojnë ata që s'flasin dhe s'ndihen fare dhe ata që janë më të eshturit. Po pyes Armandi, si duhet ky vlerësim o vllat? Do të jesh drejt apo habitur vet? Unë jam shumë i habitur, por si fillim në nder të votuesve, do aty këtu si për karrikës. Po ju falenderoj atë që më thoni. Shumë faleminderit, ju dua shumë që më gjithë. Ai vërtet është shumë çuni mirë, e vlerësoj, po më besoj se Armandi ka vënë në çdo shtëpi të Kamzës i ka marrë. Jo vetëm Kamzës. Jan shumë 19000 njerëz në fundot të mik për kaq. Madje është humor ato. Ndaj vetëm zonën e Sicilisë kanë kapur. Nga që Armandi është pak ka dhe fizionomin që është... Po është dhe që t'i këtohu, e? Gjatë gjikohës të qeshë, edhe publiku e pëlqen për këtë... Në fakt, ka folur pak herë, për ato herë që ka folur, ka patur batuta në fakt. O, Bora, ta jem një mendim, se kam një tjetër mendim ndryshe për këtë votim. Po. Përveç do më thonë vendi 2, 3, 4 që mund tjetë, okej, reale, kam mendoj që për pjesën tjetër që janë më poshtë, publiku nuk ka pas një mendim mirë, kesh, pëlqim, jo pëlqim, edhe besoj që ka desh me votën dhe Armandit, ka desh me abstenu një një farë mënyrë, e kupto? Oke, mendimet të tjera? Pas taj edhe pjesë votimit ka qenë edhe pjesë fotosh, më zga bofsha, Andi ka qenë fillim, kam qenë i 8 ose i 9 në... Në fund këtë dalë i parë? Në fund për të zilur... Po është dhe për vajzat e njëta gjë. Fiorella që ishe me eshtura, që s'ka thënë kur një fjalë përveç dje që foli edhe u zgjua pak dhe mua më vjen mirë për këtë, ishte e preferuara nga vajza, do më thënë, janë të votime kaq paradoksale, që pavarësi se janë të vërteta, shpikojnë atë që publiku në ndjek për Shqipen, për Anën, për Andin, për Fationi, dhe pasaj voton Fiorellën dhe Armandin. Do shtë anë ato dy fjallë që kam thënë, kam qenë sakte edhe më ka pëlqy publiku. Unë këtë kam që dy lafe të thëmë, por them, po pra, dhe do shtë Armandin e kam pëlqy se dhe cunat i kam bërë cik reklamin të video dhe TikTokut, ka qenë pozitiv, ka qenë i vetmi që ku ka hyrë me batut të dhe ka qenë shumë i sinqert, pa pun beqar, do shtë kjo ka qenë simpatia e publikut, kupton? Kurse o mendoj që Armandi është qershia mbi tokë. Pra, është ajo ndoshta. Dhe publiku ka nevojë edhe për të qeshur. Ato batuta kanë dhënë shije të mirë. Po si më janë ajtua Armandi që shija mbi tort, si ke folur fizionomin e kohë. Ka tre javë në zonat e pranimit të vetë ori komente pozitive për Armandin, pasi ka folur në një herë tu as e ke pyetur, as e ke drejtuar, as e ke llogaritur që është aty. Tani na thuaj që shija mbi tort që ka për ty Armandi. Po pse se ftohen takim kur ishte që shija mbi tort? Që shija mbi tort. Ke ftuar jo atë që ty të pëlqen, që është imitor. Ke ftuar ato. Ai është personazh shumë i dashur. Që kanë qenë kështu rreth e qartë. Jo, un kam ftuar ato që kam ndier për të ftuar Arjan. Dhe do ftoj gjithmonë ato që ndjej. Armandin do ta ftoj, ja thashë dje mos gaboj. Kur un ta shikoj të arsyeshme që mund ta ftoj dhe do bëj një puntat shumë bukur me të. Po, ajo po. Mirë, kalojmë tek vendet e tjera për të komentuar edhe pak vendin e dytë Andi. Arjan. Andi po, e kuptoj, mund ta prisë edhe të parin Andin. Është një djalë që ka lënë përshtypje shumë pozitive që kur ka hyrë, jo vetëm te publiku, po edhe
tek ne këtu, unë në qofë se debatoj me Andin dhe diskutoj me të, është sepse e vlerësoj atë. Dhe për gjithë ju, këtu duhet të them që unë kur debatoj dhe diskutoj me ju, ju vlerësoj, ju marë parasysh, se po du mos u mera parasysh, aty duhet të prekupojsh. Andi, u mërzite që si e i pari? Jo, është goxha vlerësime dhe për mua, se ishte diku të 300 vota para, diçka e tillë, sërse ishte shumë. Po edhe këto që janë marrë për mendimin tim, nëse din, ndihem shumë falënderues ndaj të gjithëve që kanë votuar. Edhe ndihem shumë mirë. Dhe sigurt isha edhe i fundit, prapë rëndësi ka që janë pjesa atyre dhe që kanë votuar. Okej. Okay. Ndërkohë i treti Fationi. Fation. Javën e parë doli i pari, s'kisha konkurrencë. Publiku të rendit të tretë. Unë kam rifolur disa herë të pjesën e konkurrencës. Unë këtu kam marrë. Po, nuk do ta hapim këtë, po themi që në fillim ti e konsiderove veten i pari pa konkurrencë të tjerë, po publiku nuk të shet të parin, të shet të tretin. Mirë, pra, merremi me ballafaqimin tënd, çfarë mendon ti për veten dhe çfarë mendon publiku për ty? Prapë ndiem shumë mirë me këtë pjesë sepse më ka vlerësuar. Tani i pari apo i dyti është tjetër gjë, apo dhe i treti. As i pari as i dyti. E vlerësoj realisht. E vlerëson. Mirë, shohim edhe vendin e katërt. Me Vlani, që vazhdojmë mos ta kemi edhe në këtë fundat, sepse ndodhet në Gjermani, po do të na bashkohet shumë shpejt. Por me Vlani mund diskutojmë ne vetë pa prezencën e tij, po më thuaj Arjan. Në vend të katërt me Vlani? Këta janë tre personat, i dyti, i treti, i katërti, të cilët kanë qenë më aktiv gjatë këtyre emisioneve që kemi bërë deri tani dhe normalisht secili ka të preferuarit dhe kundërshtarët e tij, që duhet jenë pothuajse të barabartë pak a shumë, se nuk është se po i vendosim në peshore. Por unë mendoj që ky sondazh që ne japim këtu i bën një dëm emisionit, i bën një dëm këtyre personave që janë këtu në studio, sepse derisa unë dje thash që mos e vrisni mendjen dhe mos mendoni për publikun, sepse ne jemi këtu bashkë dhe ju duhet të llogarisni sikur ne jemi këtu me njëri tjetrin, sikur kemi qenë në një lokal dhe diskutojmë këtu për mënyrën se si të njiheni, të lidheni dhe të krijoni diçka mes njëri tjetrit. Dhe urojmë që të ndodhë diçka. Dhe këto sondazhe më duket sikur ata i fusin akoma dhe më tepër në atë që të shohin më shumë opinionin e publikut pastaj. Po pra në atë paranojë që kanë se çfarë mendon publiku, se për këtë publiku është bërë paranojë me ç'po shikojmë. Kjo është ajo që dhe ky sondazh sikur i fut akoma dhe më tepër në paranojën e publikut, kur për publikun këta s'kan asnjë lidhje të pëlqejnë. Qofse Andi do pëlqejet me Teën, do pëlqejë për shpirtin e tij, për shpirtin e Teës. Në qoftë se Ana do pëlqejet me Erionin për shpirtin e tyre dhe për jetën e tyre dhe për lumturinë e tyre, jo për publikun, absolutisht. Qofse publiku pasaj do e aprovoj, se aprovon, okej, okay, është një gjë dytësore që dakord ka dhe ajo një rëndësi të saj, po është mund të bie në dashuri dhe dy njerëz të pa është një derivat i asgjëja ajo i publikut, sepse e thash, publiku as nuk voton, as nuk ndikon dhe uroj që mos të ndikoj, dhe unë qofse i thash Diandit që nuk duhet marr parasysh çfarë i thot publiku në lidhjet e tij të zemrës, sepse ti duhet të dëgjosh zëmbrën tënde, ti duhet të dëgjosh ndjenjën tënde, atë që të vjen instiktin tënd. Edhe kur instikti është i gabuar, le të jetë i gabuar. Por ama sugjerime merr. Sugjerime, okay. Unë këtu ta kisha edhe. Sugjerime marrim me të gjithë Andi, po ti ke 90 e ca mijë fansa çaj quhen ata njerëzit atje që i kanë Instagram. Ke 95.000, si mund të marrë sugjerim nga ata 95.000? Mund të jenë 30 njerëz si përfaqësor, njerëz të trash që të shkruajnë dhe të japin sugjerime që kanë ngjë dhe kot merren me duke dhënë ty sugjerime. Si mund të marrësh ti përbazë në vendime më të rëndësishme? Ne nuk i merr dot përbazë mendimet e publikut, se nuk mund të. Si mund të marrësh përbazë ti Andi sugjerimet e atij publiku në një vendime më të rëndësishme të jetës tënde? Në konceptin si e që shikon ti ke shumë drejt, në mënyrën se si e shikon ti. Edhe unë shoh edhe në këtë lloj forme, por ekziston edhe kjo pjesa tjetër që unë fus te fakti i sugjerimeve. Domethënë në momentin që bëhen po themun 2000 veta që thon të njëjtën gjë, edhe mua më ka shpëtuar ajo gjë pa e parë, unë i rikthem dhe shikoj prapë. Mirë, megjithatë ti e the që në takimin e parë që kërkove me Tean, the publiku do të na shohë të dyve në takim. Jo, s'kam thënë këtë gjë, ishte një plus. Pra, një plus, okay, po ti kisha marrë parasysh opinionin e publikut. Nëse kjo gjë ka po themi, sepse këtë gjë ti nuk e konsiderove po themi në javën e parë, mbasi 5-2 javë si shkonte emisioni, ti vendose që do të kurishte në rresht të dytë që kishte si mundësi për të dalë karrige të parë. Jo, si ishte. Ishte këtu, shikom. Publiku, ok, kishte komentuar. Shkoj në publicitet unë njerë se u zgjat shumë edhe kjo pjesë e parë. Ç'të bëjmë, na intereson mendimi jot e shohim në pjesën tjetër. Publicitet.
Jemi kthyer në pjesën e dytë, Andi edhe një fjalë të fundit sepse duhet kalojmë patjetër në takime. Okej, okay, po ti bish kurt, 99% ka qenë pëlqimi im ndaj teja që unë ftova në takim. Dhe 1% publiku. Okej. Okay. Mirë, duhet kthehemi patjetër te takimet, tek pjesa kryesore po themi e programit tonë, se në fund neve na intereson dashuria, edhe pse jo të formohen sa më shumë çifte që duhen me njëri tjetrin këtu. Takimi i radhës ishte mes Kledit edhe Fiorelës. Do më thoni diçka të shkurtër si jeni ndjerën shoqërinë e njëri tjetrit, vetëm me një fjalë. Fiorela? U zgënjyem çik nga takimi jon, me të drejtën. Zgënjyet. Po ti Kledi? Çka? Çka? Shohim pjesën e parë. Fejdi. Mu Fiori. S'kemi. Qa bën? Si e? Të ndërpreva servite, ka problem për një vajzë të bukur, ja vlenë si puna jote. Po, shumë faleminderit, komplimentet më gjithë si keni. Po, pa tjetër, si po duket, të pëlqeu zgjedhja? Po tani si zgjedhje interesante është, po që të shohim. Ka qik, kam qik të problem të pjesën e diellit, për po edhe për këtë pjesë kërkoj falje, po thjesht ishte gjithë ajo që doja të... Më fusje në botën tënde. Në botën time, se është botë shumë interesante. Dhe me thënë, po flasë për pjesën se si e ndjeju në basë familjes, futbolli është diçka. Gjajo të më rëndësishme. Po, është shumë rëndësishme. Dhe mua më vjen mirë që më ke futë në gjërat rëndësishme tjetës. Po, këtu kam kaluar shumë gjërat bukra, shumë emocione, që kam përmëndhe në studio, është një emocion i veçantë futbolli. Po, kush e di? Ti që në moshtë të vogle ke filluar ke? Po, unë kam vazhduar që në 11 vjeç. Një spandash me tjetës. Po, kam punuar shumë që të arritë në këtë pjesë, dhe me thënë të jem një futbolist profesionist. Shumë mirë, lartë e më lartë isha la, po që do nga bështë, do nga mësush në një gjë asi? Dhe për një arsye më thire këtu, se s'do rritë që fushën. Përveç që do të kam si edhe fusha, që të tregoja se si, ose sa rëndësishme është për mua futboli, normalisht që do kisha dëshirë që të tëftoja, të bënim edhe një disa triblime bashkë. Të kaloj këtu për shkurtën. Të ndimoj. Atere ja, dhe fusha. Po para se të futeshim do kisha dëshirë, nuk e di, do me thënë kam uniformën, në qofë se do mundje të avishë uniformën time. Qo, më kësi e në vëndin tënë që këshu qatë të shti dhe bëj. Okej, po shkoj. Fjor, kjo është? Tani do e më pjesë e lojës të mamu, në? Shpresoj po së zgjini një lojë. Kjo është lojë. Dhe shpresoj të të rridhe mirë. Kjo është fanë. Po, kjo është fanë edhe imi, mund të ndimoj? Fjor, tani që po shikoj, kjo fanell po të shko ka shumë fare. Që kështu që nga fiks për futbolu, po, kur të akuam në fillim, ishe e bukur, po tani që e veshe këta akoma shumë erë më e bukur. Tani mund të tëftoj? Pa, pa. Ta shi, unë jam qikaut nga kjo pjesa e futbolit, por që... Do të bëj unë shumë më të pjesht. Nuk është problem. Okej. Do të fillojmë diçka në fillim me diçka shumë të pjesht. Pa. Mund të dalësh aty? Kur e kemi vazhduar futbolin, do me thënë gjëja me elementare që na ka mësuar trajnerët është pasimi me plase. Kështu. Kështu. Nuk e di. Provoje? Mirë, si herë. Që fishtra. Drejtoj e pa. Me drejtimi? Ti Klejt, ku ke lozur? Do me thënë, kam 4 vjetë që... Ke lozur në ndeshjet madhe, apo ti është diçka provizore vogë? 4 vjetë që luaj në kategorit parë. Kam luajtur me Burrelin, Shijakun, Pushkrujën, dhe të Shënkolli. Një vit pasaj kam bërë në Gjermani, dhe me thëmë. Ke dalë fitimtar në ndonjë, apo? Ka pas edhe ndeshje që... Kemi dalë fitimtar, ka pas edhe ndeshje. Te bra mirë. Po, tani duhet të drejtosh, po mirë fare. Që të drejtoj këmbë? Po, këmbën. Tani po më vjen ndërmend, dhe me thëmë, se si mund të mendoje një lidhje me një futbolist. Ndërkohë që një futbolist do tjetë shumë i kujdesshëm për ushimin, për regjimin, për çdo gjë. E shkreta grua që do të marri, do me thënë se duhet jetë aty e kujdeshme me zgjedhjet që do bëjë. Pjesë e gatimit. Tani, do të diçka më të vështirë, kështu. Nuk e di, mund të aprovash? Të zbesoj që ta bëjë. Okej, po ta hedhë unë, do t'i bjesh kështu. Ti është kështu? Po, ndërko që do t'vi topi, sinkron.
të duket. Po mirë, një gjë interesante, se kisha provuar ndonjëherë që të qëndroj me një futbollist përballë, të më mësonte ndonjë gjë të vogël. Edhe për mua është një emocion i veçantë sepse s'm kishte ndodhur diçka e tillë. Takimet ose në njofje në fush futbolli dhe po më duket. Ti po më thuaj që është hera e parë që se i goston fush. Po, herë e parë. Po gënjen duke. Ne jam shumë i sinqert për këtë pjesë. Ti mësole mua, pikërisht mua. Po thjesht mendova sepse mund t'i plotësosh gjitha kriteret e një vajze, domethënë që në syrin tim je shumë e bukur mbi të gjitha dhe karakteri çdo gjë. Kështu që ja vleti, si thon Barra Qeran. Si pjesë e parë e takimit nuk më duk as pak zhgënjyese. Pak të ndërri tani unë nuk kam kuptuar një detaj të keq. Thjesht takimi dhe me thënë nuk u bë ashtu si që mendoja unë. Për këtë pjesën nuk është se për i vë faj ndikujt. Thjesht ashtu erdhën po dhe... Nuk e thënë asgjë me këtë, qëfar doje të bëje dhe qëfar u bë në fakt? Kisha menduar diçka tjetër, jo të ajo fusha në një fush tjetër, diçka më shumë. Mirë, thelbi është i njëjtë. Tani, mua më mgeli në mendje njërë që i the Fiorelës femra e parë që ka çuar në një fush sporti dhe mua kjo më pëlqeu shumë. Po, është femra e parë seriozisht. Po pse? Pse pikërisht Fiorela aty? Po të gjitha situatat. Bora më ndoshta ka gënjur. Po çfarë? Jo, absolutisht. Çfarë ka gënjur? Si ka çuar edhe vajza të tjera, se çuditshmën çik domethënë. Na e trego? Jo, është e vetmja. Është e vetmja seriozisht. Ashtu e ndjeva, ashtu e bëra. E kupton? Unë nuk bëj gjëra me plane ose që relacion ndjeve. Bravo profesori, të paktën un jam real. Profesori, edhe vetëm diçka për ty olla, se veni është shumë i bukur, loja shumë e bukur, por shpresoj që ke pjesa 2 dali, domethënë që ti ke dalë më njoft me gocën e jo me los futboll. Këtë ka profesori, se takimi është për njoja, jo për të los. Ti pak... si un shumë i bukur, s'ka lidhë veni, mund të lush edhe poshtë pallatit, po të paktën ke një muhabet njoja me gocën, e kupton? Ja pak përgjigjen profesorit. Pëlqeu. Po patjetër. Profesor, më nuk mirë po kundër përgjigjë profesorit, mos e. Profesor, bash përgjigjen, më thuaj. Ti profesor, ke bër takimin para disa puntatave? Po. Dhe ke krijuar një pritshmëri vëlla? Po. Limuzina, gjërat shtrenta dhe kështu. Nuk po të them për pjesën e. Fal pak, një sekondë Orion ta dëgjoj. Fal pak. Un ky jam. Ky njeri jam, edhe në jetën reale ky jam djali thjesht, e kupton? Un nuk kam ardhur këtu që të bëj fluturoj me, e kupton? Dhe të tashu limuzina, sepse nesër ti kur të dalësh jashtë, qofse nuk do përputhesh me një nga vajzat, do vi vajza ujë dhe do thoj ku e ke limuzinën vëlla. Një sekond. Ti je njohur sa të pak me gocën, se ke pjesa parë. Se ndoshta mund të lozni po kënaqesh, ishte shumë bukur, nuk thash për këtë. Pastaj pjesa limuzinës vëlla, thash edhe unë e di ku e bëj edhe kur e bëj. Shoku, tani mund të jetë imja, mund ta kem me çera, mund ta kem unë. Ka dolet e fjala ime, që s'është e jotja. Jo, një sekond, po s'është imja, normal që s'është imja vëlla. Po s'mund ta bësh me çdo vajzë. Po s'është imja, as fusha si ishte jotja për atë punë, e kupton? S'mund ta bësh me çdo vajzë. Un po them vëlla, un vajzën e bëj unë për vete edhe e di unë si e bëj. Me takim të parë? Në takim të parë, kisha mundësi ta marr atë charterin e X-it, si të përmend me emër, pa ta merr ja për atë gocë në charter me gjithçka. Po, erësi ka që muhabeti edhe surpriza ishin shumë të ndarë me njëna tjetër. Në dhomë të mirales, shpresoj që ke pjesa dytë, ta kesh nda fushën e futbollit me një ujnë, këtë ta fashun. Profesorin duhet shumë thell me e kuptuti, jo si përfajsor ke. Profesorin ke bërë të gjuat e klasës, i ke bërë gabim. Edhe duhet presim çik takimin. Super bukur. Të shojmë edhe pjesën e dytë që ti jemi edhe më brenda këtij takimi të gjithë. Shojmë pjesën e dytë takimin. Diçam tani kurioze të provoj aty tek porta. Okej. Okay. Do të gol. Që shumë nuk të rastë dhe shërmi ku ime. Patjetër. Mund të shkojmë atje.
Mos më thua nga që e ke shumë të rëndësishme dhe kjo do jetë një barrierë në lidhjen tënde që do krijosh në të ardhmen. Kjo është sepse nëse ne dy do kemi diçka më shumë, futbolli duhet të jetë diçka mes nesh. Ta thash edhe pak më përpara që është pjesë shumë e rëndësishme dhe kjo do të jetë mirëkuptimi, domethënë që pak fjalë po thuaj që në takim parë që ke parasysh që futbolli nuk e heq, ti duhet ta pranosh. Futbolli për mua gjithçka. Mendimi jot për mua tashun Mu me ty zërë s'kam pas kontakt fare, do me thënë pëlqimin e mora vesh të kur e the në emision, që këshu s'mund të them edhe shumë se dhe hapsirat mes nesh të kanë qënë me atë takimin improvizor që gjelë s'po dirim që thoshim, unë e mora realisht me shumë sikleta atë gjela që kësi e shtangur. Me në mëndja jo, taj filmi, do me thënë me Jovan Pregun, që s'kam bërnër nga këto, ta provoj e. Dhe ajo, do me thënë. E si doli kjo prova? U duk mirë. Edhe mendoj duhet marr më shumë iniciativa, se kam dëgjuar shumë të pjesën, është shumë djalë i mirë, shumë kështu për shokë. Yes, ka lidhje fare ajo për shokë. Ke thënë që kam nevojë për një djalë të qetë, me këmbë në tokë. Përveç kësaj kam thënë atë pjesën që çfarë pëlqen me çfarë merrem, çfarë dëshiroja, domethënë, çfarë kisha shumë qejf unë. Që kam shpërur disa herë unë, ha? Qejf pjesë televizionit. Ja, mirë, bravo i qetë. Ta se më nuk do e thoje. Po, që do thoja tjetër, pa mja shumë e bukur. Edhe mua më pëlqen shumë. Po, diçka tjetër, rreth. Te e çfarë mund të na thuash? Po, që të them? Që të them? Po, i kam thënë unë ato që i kam thënë, kupton, se puna është... Kemi dalë edhe me ca tjerë dhe i kam stërthën, kupton, e besoj, mos nështë da i ke dëgjuar. Po, i bje pastaj që... I bje që mos dalësh më me asë njeri, sepse i ke thënë ato gjërat. Po jo, tani një cunën duhet të regoni vëmëndë që më dhe gjëra që i kam thënë, i kam thënë, tani ti stërthën prapë, duhet të cunën bje, duhet të cunën tjesht. Jo, prit pak, tani unë duhet të shkruaj diçka, edhe duhet të lë letrën aty, do me thënë e ti do vendosesh, do të marrë në telefon, po ishe për mua se kështu i bje. Për derisa i ke thënë ato gjëra në fillim të misionit, gjithë cunat që janë aty, i bje që sipas teje, Jo më jo, po ti po mbojë mua më pyetje jo me çaj ke qef merresh, unë i kam thënë edhe më zhbër shumë kështu tani. Po prandaj po them më. Diçka më ndonjë, gjithsesi mos u nervozojse. Jo, s'është pjesa e nervozimit, po thjesht po kuptoj më shumë, domethënë rreth teje që imagjino në një takim të dytë se si mund të ashtu. Po çaj jam takim të dytë. Jo, nuk do të thosë fare, vetëm do shkojmë njëri tjetrin dhe do qeshim. Po, po ta dim do hapen tema të tjera të lira, s'kam se të hapen prapë njëta tema. Mendoja në fakt që do kishëm shumë të tepër gjëra për të thënë në këtë pjesë të dytë, po s'po dinë çfarë të thonë të prapë, ëh? Po, shumë e vërtet. Sepse prap un i përjetoj shumë gjërat dhe siç e thashë më përpara, kur nuk u bë ajo që un mendoja, edhe aty ndodhi diçka dhe un nervozohem, e kam tipin. Domethënë nuk është se edhe Fiori ti kërkoi faljen nëse në thonjza mund ta kem. Edhe faljen e ke nëse në thonjza. Jo, nëse ajo është ndier ashtu, se nuk është se më dha përshtypjen se un di. Nuk e di Fjor. Sa dha përshtypjen, ena e dha përshtypjen që takimi juaj ishte një ngecje aty. Ju kishit ngecur me njëri tjetrin dhe s'dini çfarë të bëni. Edhe po ta vini ri dhe në momentin kur flasim jemi këtu me substanca, ë, s'dini çfarë të thoshim, si menaxhonin situatën. Nëse ti për shembull kjo nuk flet për veten e saj. Gjëra që i ka thënë, pse se pyete, për çfarë ishe interesuar ti? Çfarë do e di nga Fjor? Jo, e di kujt konkrete. Po nuk e di, flas këtu, çfarë shoh këtu, kupton se kam pyetur edhe. Jo, jo, e di kujt është tema që domethënë të bëjë edhe lidhjen se nga që më bëjmë pyetjet njëjta dhe ky kur ka thënë në fillim ka thënë që unë e pëlqej Fjorin dhe e kam vëzhguar, domethënë si po dhe domethënë dhe ti bëj po pra dhe i dinte përgjigje dhe po mi bënte në takim të njëjtat pyetje. Kjo është ajo gjëja që më tërhoqim shumë vëmendje. Për ta sjellur pak të pjesën. Po, ndoshta nga që jo, për detajet edhe në takimet nuk është se i shkoj shumë detajet, e kupton? Shiko, ka një gjë, në takimet tuaja përveç se ju duhet njihni njëri tjetrin, natyrisht duhet na bëni edhe ne t'ju njohim pak më tepër. Po. Ti vetë në takime me Fiorelën, çfarë na zbulove më shumë? Ne dhe çfarë zbulove ti për Fiorelën, diçka më shumë nga çka ka thënë takimet e tjera? Po, asaj pritshmërie që kisha unë nuk shkoj, unë paktën e pranoj, e kupton? E pranoj. Çfarë pranon? Që nuk e njoh ashtu siç duhet. Po çfarë arritë ta njohësh diçka më shumë nga ky takim? Çfarë arritë nga ky takim? Ose ndoshta klienti donte tip të diçka më shumë ose po. Po unë më tani të flas më shumë, unë e njofa, e kam njohur që bëm muhabet më jashtë, sepse kemi pasur, më fal, shumë diskutime dhe fjala e Fiorit, kështu mendoj edhe unë, ka qenë domethënë mendimi, mund ta kemi kështu shumë të njëjtë. Dëgjoj, unë shiko, pash... bora të themë diçka për këtë punën e njohjes. Tani për njohje kanë një jetë të tërë që jetojnë edhe nuk njihen mirë me njëri tjetrin se gjithmonë njeriu. Për disa gjëra që vjen sido që të jetë mendime 3-4 pyetje
Ka drejt i drejtoj apo jo? Jo, dakord, po. Bazume. E theksova edhe një herë nga që djali kur ka shpreh pëlqimin tim, ka thënë se unë kam vëzhgu gocën, e kam pëlqyer dhe po bënte të njëjtat pyetje. Po Klidi e tha që kam qenë pak në siklet. Fjor, mund ta kërkoj diçka sepse kam dëgjuar dhe më përpara. Të lutem kur më drejtohesh mua, nëse ke mundësi Klidi. Klidi. Patë vënë në siklet. Ky, për mendimin tim, Klidi është shumë çun i mirë, i ka të gjithë zonat me drejt, po nuk është për ty. Për zotin, në çdo aspekt, shumë çuni më, un kam shumë respekt për ty, po falenderoj, ky është mendimi jot, po tonë vlerësoj. Se Fiorella është një lloj tip femre, domethënë që do shumë. Jo, unë diçka kam kuptuar mora nga këto takimet e mia, kam kuptuar këtë gjë. Fiorella do ta thuash pas publicitetit. Kalojmë në publicitet dhe kemi edhe një pjesë tjetër ndihmë nga takimi i tyre. Ora më lini ti më Jemi këtu sërish në studio, në fakt kemi parë vetëm dy pjesët e parë të takimit mes Kledit edhe Fiorelës, ku në fakt po përpiqemi të zbulojmë diçka më tepër se nga takimi i tyre nuk zbuluam ndonjë gjë. Po Fiorella po thoje përpara publicitetit? Po thoj ajo që kam vërë, është se unë nga që jam çik femre stepur, unë dua çik një mashkull në thonjza, po e them që të marrë çik kontroll. Kledi kur rrinte ajo çik i bllokuar, unë u bllokova fare dhe më quajtën shumë indiferente me atë lëvizjen e topit, çka ishte ky takim. Po ai që humba edhe un fillin fare. Po mos ishte faji Kledit që ndoshta nuk të krijoi pra atë atmosferën e duhur. Po pra dua pak dikë që të më tërheqë pas vetes, të më tregojë të hapesh. Pak si thon, ato udhën, shiko Fjor se këtu do kalojmë, po marr në kuptimin figurativ. Për të dhënë ditë diçka më shumë. Bravo, për këtë pjesë do të them që nuk kipja do të diçka më shumë se edhe Kledi kur i thoshte ato fjalë, ti thoshte domun si me kuin. Çfarë? Jo, me avazh, domethënë ato është opinioni ose nuk dinte ç'të thonte, po ai e tha dhe vetë që isha pak i sikletosur, sikleti e gjitha sikleti po kthehem prapë te pjesa e parë. Unë edhe kur kam bërë, po shikosh, unë nuk kam pasur kohë të ndrohem. Edhe sikur kështu unë isha djersitur, nuk mund t'i afrohesha, e kupton? Po ta marrim në ajër. Edhe ky një justifikim tjetër, ndërkohë që mua për shkakun më bëri përshtypje fakti që më duk mua në formë ultimatumi, sikur po i vije kushtet përpara, shikose un kam futbollin, jo po kam dhe këtu natë kanë një çim takim para mua. Jo, ti si mendon domethënë një takim të parë ta bombardosh tjetrin kështu, shikoj se un kam këto gjëra, ti duhet të pranosh. Po ta thash një kanë gjetur urt, duket apo më bën qartë që në fillim ti ke qartë hë se urt kjo. Edhe mund të bora mund se i pranon gjërat e gjitha. Ne kuptojmë dhe këtë që Kledi është futbollist, futbollistët dihen, janë më racional, sportistët në përgjithësi janë më të çliruar nga emocionet dhe më pozitiv sepse sporti i ndihmon të shfrejnë shumë nga streset e tyre, por dhe nuk din të artikulojnë, kështu që këtë është problem shumë i madh. Ja, prisja nga pjesën e artikulimit ose intelektit. Jo, nuk mund të shih. Mund të kem pak problem artikulimin, pjesën e kamerave, por për pjesën e intelektit nuk e kam problem fare, sepse e kam vënë dyshim intelektin. Kjo që të kesh intelekt nuk do thotë që mund të dish të artikulosh bukur. Bora, kjo ka shkëndar, do ndjekim edhe pjesën e tretë, të shuar që s'din të artikulojnë mirë. Por duhet të shkoj dhe pjesën e tretë, se pasaj do të... Po, atje ta përmbledhim pastaj të gjithë diskutimin. Kam diçka për Fiorellën, po duhet të shoh dhe pjesën e tretë. E shohim pjesën e tretë dhe kthehemi. Nuk e kuptoj për çfarë po ndodh kjo, domethënë se marr vesh. Për pjesën që je pak indiferente. Ta thash. Jam 20, kam thënë dhe në studio, jam 24 vjeç edhe. Takimet, normalisht takimet do bëjmë, po kur je kaq indiferente në një veprim, në një jetë normale, mund thjesht i kisha thënë faleminderit, isha çuar, prandaj nuk e di nga të vjen kjo. Pa të ofenduar, e kupton? Thjesht jam kurioz ta kuptoj këtë pjesën. Qoftë domethënë, kush jemi të gjithë? Do më thënë ti më ftove, unë të erë apo bisedojmë, nuk se jam... Nuk e di do më thënë qëfar kërkon më shumë. Apo jetë më shumë në i takim të para, si gjë për thjesht, a jetë pjesa do të bëjë batuta, qëfar kërkon nga i mashkull? Qëfar kërkon nga i mashkull? Tani në takim parë për fëtë? Mos do të bëjë cirk? Po jo më nuk ali dhe për thjesht jam unë vetë qik tipi femës kështu qik. Deri në momentin që mund të ngjisi ai mashkull ose mund të ashtu mendosh që mund t'i japësh vëmendje. Deri në moment që pjesë më takon mua, kupton se çik pyeti pa lidhje kjo. Tani ajo pjesë më takon mua, që kështu ti po më bën pyetje mua bam bam. Tani u çfarë supozohet të them? Kam parë dhe takime, domethënë që ke bërë me dy djemt. Dhe thjesht më shumë janë dukur si takime miqësore. Edhe mendova që në momentin që mund të dilnim bashkë do ta thoja që në fillim sepse unë për këto gjëra jam i prerë. Po për të pjesa që u futa unë të takimi jot me Marisin, si e more? Po mirë, unë ndjeva mirë, nuk se unë ndjeva keqë.
vura shumë bicikleta ti nuk e di. Po pra edhe unë isha bllokuar fare. Po edhe unë u bllokova dhe interesant vetëm pjesa e futbollit apo edhe në lidhje me mua si person. Tani në lidhje me ty si person, të bëra ato pyetje që si dia për ty, domethënë, që kështu interesant doli edhe nga ana jote se mësova gjëra të reja, kështu. Dua të them vetëm këtë pjesën që në këto gjëra un jam pak i prerë, kupton? Qofse shkon me një sy që okay, djali i mirë edhe kështu. Për mendimin tim më mirë, domethënë ishte takimi i parë dhe i fundit. Po nëse ke në interes më shumë për të më njohur. Çedi, sa herë the brenda një pjese jam i prerë, jam i prerë. O do jesh me mua ose s'ka shoqëri të njihemi kështu avash avash, jo, këto gjërat jo. E kam djuar, unë kështu jam në jetë reale, kam djuar shumë këtë pjesën që je i mirë, je kështu, po thjesht për shok. Mua nuk më pëlqejnë këto. Ky jam. E ke djuar shpesh këtë pjesë? E kam djuar shumë. Jo te mua, po te njerëzit që a, jo, te jo, jo te vetja ime. S'ka shanse. Se duhet të jetë kjo lloj prerje, sepse njerëzit krijojnë marrëdhënie, mund të ketë shoqërinë të ngjë të dy, pse duhet patjetër një lloj prerje. Edhe duhet të them që kjo duhet tamam si ultimatum që në takim të parë ti thua tjetrës ti o do më shohësh me syri që do lidhesh me mua ose shok si jemi ne. Po mund ta pyes, domethënë e quajt e morën në pjesën e ultimatumit apo thjesht po të pyesja edhe për këtë që ka qenë ndrojtur. Edhe prandaj po bëj pyetje, thash, nxirrte diçka më shumë. Unë më duku më shumë i ndrojt ti, Kleti. Po, isha, unë e pranoj. Unë e pranoj. Themi të drejtën për këtë. Po, e pranoj. Sepse i bie të gënjej veten time, pastaj edhe të gjithë. Isha i ndrojtur. Shumë mendoj jeta nga ndrojtja, nuk e zgjedhur fjalët e duhura pastaj. Edhe ndoshta kjo, edhe nga Fiori që edhe Fiori pak e ndrojtur. Çiko, mua personalisht më bëri shumë përshtypje në një takim të parë ti thua se një vajzë ti je shumë indiferente, po të ishim diku tjetër në një vend tjetër, unë isha çuar. Po, ti ishe në indiferencë që ke ti, unë po, në situatë tjetër nuk e ofendova, as nuk u çova. Jo, absolutisht, po flasim për ofendime. Po, vetëm thjesht ka që rënd tu duk ty qendrimi i Fiorelës ti prisje një dashuri shumë të madhe nga Fiorela për të qendruar rahat në. Dashuri ka lidhje me dashuri. Dashuri në kuptimin një edhe unë një vëmendje shumë të madhe ndaj teje. Pëlqim të pakët kam se nuk se e kam njohur. Një vëmendje shumë të madhe ndaj teje, po prisje nga Fiorela. Po jo, po në ajo që kam parë Fiorelën në gjitha takimet, po thon gjithë pak e ndrojtur, pak e ndrojtur dhe mendova që mund të hapesh pak më shumë, kaq. Çfarë bëre ti për ta hapur më shumë? Po e pyesja se mu situa që edhe po e pyesja shumë. Edhe Fiori po mirë. Sa u detyrova tash pamja shumë e bukur. O Kledi, takimi jot ishte i fundit me Fiorelën. The që i kam parë gjitha takimet. Atëherë pse zgjodhe se zgjodhe ti me Savura Reun Fiorelën? Pse zgjodhe? Pse ftove? Fiorin. Po. Po ta kam thënë pra. Kur ka marrë. Po sa po the që un kam parë gjitha takimet ishte ndrojtur të gjitha. Ti më thon kurse gjete vetëm. Pse mendoja eftove... sepse brenda asaj mund të ketë është një vajzë tjetër, e kupton? Mendoj tha se mund nxirrte diçka tjetër tek unë. Po pra, po ti se ndonjë. Po ti pash të gjitha këto takimet edhe. Emisioni është shumë i gjatë. Që mua më pëlqen një gjë tek Lady. Pavarësisht se aty s'kishte asnjë gjë për të pëlqyer në sensin e bisedës apo të mënyrës si ai donte të bënte për vete Fiorelën. Por tha një gjë që ka thënë asnjë deri më sot, që tha kush pëlqen kjo bisedë, pse rri akoma këtu, domethënë, a e the këtë gjë apo e kuptova unë gabim? Këtë gjë po, këtë gjë nuk rihesh dhe ti ikësh. Jo, thjesht i them. Ti ishe original në atë tëndën dhe pe një vajzë, po themi se një më fal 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 Bora. Një ti pe një vajzë që ishte aty shumë indiferente ndaj teje, e pe që s'kishte asnjë lidhje dhe pse rri më. Nuk mendoj se ishte Fiorelën. Pjesa e indiferencës. Duhet ajo edhe dielli që më xhiruar. Dua të pyes. Ishte shumë në siklet, nga shumë Klajdi e mora vesh pusho. Fiorela do të pyes në atë takimin që patët aty në Karige me Klajdin. Me Klajdin. Me Klajdin. Si të duk, çfarë ndjesie të la që ti vendose dhe pranove që të vjen një takim më të zgjeruar midis jush. Se vendose. Të zgjeruar, po tani Çfarë petit e Kledi që dole atje në bas atij takimi që pranove këtë takimin tjetër? Okej, ja ta kthejmë përgjigjen. Tani si djalë Kledi nuk është i keq në pamje, simpatik është. Tani unë nuk mund ta njihja që aty, kupton? Që kështu vendosa ti pja një shans për ta njohur për më tepër, por që doli që takimi nuk na rezultoi aq mirë se dha i bloku nga emocionet, mua po nuk më dhe diçka. Unë më keq fare bllokojm, nuk jap gjë fare. Kjo ishte, domethënë, prandaj edhe tash ishte pak zgënjyes për nga ana e të dyve se nuk dham shumë. Unë mendoj Fiorela që ti tani po thua një përgjigje kështu për të qenë hajde mo. Po të na japësh përgjigje ne dhe ta besojmë atë. Po pse hajde mo? Ma, që ti thua, ma po ti se ke pëlqyer Klajdin që momentin e parë dhe ke shkuar aty kot.
Po pse kam shkuar për të mbushur? Pse kam shku kot? Për të plotësuar atë. Arjan, hajde ditën dhe për të bërë se ti s'ke asnjë gjë aty, asnjë pikë nervi në fytyrën tënde, as sytë e shuar, ishe e mbaruar komplet. Dhe nuk e kuptoj pse një vajzë si puna jote shkon në një takim të tillë me një djalë kur nuk do të shkojë. Arjan, o vajza, Arjan, thua ndonjëherë ti atë që pëlqen? Po mirë Marian, po ja ta të bësh atë që mendon se duhet të bësh. Kthej më të duash xhirimet në çdo gjë që kam thënë. Unë kam thënë që pamja e parë fizike mua nuk më bën përshtypje. Po çfarë? Jemi dakord 2 sekonda pra. Tani në momentin që Kleidi mua më ka thënë për takim, një anë pozitive unë e kisha. Kleidi është simpatik si çun, apo jo? Pse jo ta njoh për më shumë, sepse aty un ka rrigë çfarë do njihja Kleidit. Tani kjo njohja më shumë na rezultoi te ky takim që na doli që po pra nuk shkoja aq mirë, që ky ndoshta ishte ajo që un Kleidin tani vendos që shkojmë ne dy apo nuk shkojmë. Po ti ishe prerë që në fillim e preve dhe atë, ja le të qartë shumë si të kuptonte se ti nuk si ishe preve. Ishe komplet e mërzitur ai ta skaroi. Po nuk ka lidhje me Arjan, unë ashtu kam me radhë kam un për Florelën. Ka jo shkon kushdo që i thot, hajde shkojmë. Shkon, shkon, mos dhe nga emisioni. Po, e dhja, do ishe komitje e pikë jo të ky. Ndë nga këta, nga kameramanë, po s'kupto. Po, jo, mos ma qaj halin mua, po të futemi se shumë. E dhja, gjithë dojtë të komentit. Dua të digjoj edhe Fiorella për gjithë situatat që ka ndodhur, se ne edam opinionin ton për gjithë qëfar tha Kleidi në atë takim. Po, ndërko ti veci undjeve, kura i tjep të ultimatumin, kur të thosht e futboli është në mes nesh. Po, pra, po, pak zgjënjë, thash si nga ana e Kledit, si nga ana ime, unë e thash opinionin tim. Këtu jam për të njohur, i dhash një mundësi Kledit, çun simpatik, çun i mirë, mu duk i dhash mundësi, por nuk doli gjë. A do të dilje më me Kledin? Jo. Jo. Jo, sepse unë dhe shumë që ti thoje, sezoni është i gjatë, emisioni është i gjatë dhe do kem kohë për ta njohur. Jo, unë thash, jo për ta ulur, se kam shumë respekt për Fiorin, unë thash dhe... Ska lidhje respekt, se respekt kam edhe unë, qash kjo, po, unë e thash më për para, këshu që edhe Fiorin normalisht, unë e thash në takim. Të dy u blokuam, kupton, se edhe ai mund të ketë pas pëlqim për mua, po në momenti që ne vëmë një takim, as ky nuk nxjerr gjë, as unë nuk nxjerr gjë. Po vajzë, nëse nuk të tërheqë njerëj mos prano takime, se s'kemi nge këtu të rim ku shikojmë këto bllaqe të tua. Arjan, që një interesant shumë, Arjan, kam thënë që Kleidi nga pamja... Mos takime, thuaj, nuk më pëlqen, je djallë shumë i mirë, nga pamja fizike, Kleidi mua më ka pëlqyer shumë dhe nga mënyra e komunikimit në takim, neve dolem që zirnim gjë bashkë. Si vetë atje në Arjan, po po flet kot tani, e kupton se ti çfarë po flas? Po të them. Po ishte gjë që shikoja ajo. Arjan, po jam ne atje, ishte kultur që transmetohet. Po, po ka sensin Arjan, po them Kleidi si tip çuni, si në pamje të tërheq. Çdo kush do vajzë do e pranonte. Pastaj në tavolin nuk nxorëm gjë të dy. Pra njëm diçka më shumë se doli që nuk nxorë gjë. Se un karrige nuk do të thjesht gjë shifirgjencë në mendje. Do të pamje ti shkon dhe njëfe dhe del me të. Po vazhdo se duhet. Si pamje yllë. O Fiori, a janë shumë shumë serioze. Dëgjojmë edhe disa mendime të tjera, të dëgjojmë disa mendime të tjera të njerëzve që ndodhen pak më të mendoj pa dashur me vënë Kledin në rastin konkret në vështirësi, po është mashkulli ai që të jep një shtys, një dorë, a kupton të drejton aty ku duhet. Pra, këtë kam që po thëmë parë, gjithë të cilën do sensi, sa e si qënë të gjithë atë shash, një sekundë. Patën ama, patën 4 minuta, 4 minuta ishin aty, folën dhe njëri u ka një ndjesi. Një ide të përgjishme ka drejt, Arjani. Një ide të përgjishme ishte që ky dha përqimin dhe unë dojë të shikoja që farë do të një të në Fiorella e mirë, a se po vi. O Fiorella, kam një pyetje për të dy ju. Jeni të dy të zhgënjur nga ky takim? Po, normalisht që të dy. Je zgënjur ti? Unë thash atje, Fiorella shpreu këtu tani. Po, unë jeni të dy të zgënjur. Mirë, unë kam edhe një material tjetër në fakt, një situatë backstage, e ndjekim edhe kthehemi për diskutim. Këtë në pjesën e parë nuk është se më pëlqeu shumë, pjesa e kujt? Do me thënë që the për ato... Po ju po nga që më bëjnë më pyetje nga qunat njësoj, qa kërkon nga qunit, qunit mirë, unë i kam thënë, a kupton ti nëse më ke ndjek në emision, supozohet që ti më ke vëzhguar, kupton? Ti e di dhe nga mënyra se si sillem e kupton vetë çfarë më është dua. Po. Dhe kemi thënë që jemi të sinqertë, të drejtë për drejtë. Po. Po dhe unë më e drejtë për drejtë nuk kam sinqertë. Do takimin, po e mora në këtë kuptim, përderisa folëm dhe pak më përpara. Kështu që edhe mua kjo pjesa sikur nuk më pëlqeu pak, e kupton? Ndoshta edhe u bura pak më emocion. Jo, problemi është se më janë bërë pyetjet përsëritura dhe më zhbër si e bezdishme, kaq që s'ka lidhje me ty, kupton? Po se mom duket, nuk e di si tu duk ty, ndoshta ja u shpreh gabim. Po duket gjë normale, po gjithsesi nëse jam shprehur gabim, kërkoj falje, po. Jo, gjë normale, se te pjesa që jo vetëm për mua, po i bie gjithë çunat, të marrin të shkruajnë ato që ke thënë ti, të shikojnë xhirimet.
Po sepse ti ok, ti do të si një cunë që unë të kam parë, të kam vëzhguar. Në momenti që ti më ke parë, më ke vëzhguar dhe që blof me ato që thua, kupton. Bora, unë mendoj që përderisa Kledi e kishte vëzhguar, ashtu si që dha dhe në klip, supozohet që të di gjëra më shumë. Po, normal. Për... Se më pyeti për tipin e çunit dhe unë realisht e kam thënë aq shumë sa ndonjëherë më duket vetja si budalla që ta përsëris prap, kupton? Se ngela me thën me çunat jo unë dua kështu se më bën të njëjtën pyetje, kupton? Çka sa e bukur ishte kjo bisedë që e dinin që nuk po xhiroheshin sa e këndshme, sa origjinale, sa të lirshëm, sa të sinqert. Po pra, lidhje fare me atë që ishin përpara, prandaj them unë që ju bëni kur bëni për publikun, ju nuk jeni më vetvetja, duhet të dalim për publikun. Unë se pranoj, që pranon të dalësh për publikun. Goja duke ju thënë që nuk votoheni dhe mos bëni për publikun. Ja. Në atë pjesën e tretë ishit të mrekullueshëm të dy. Unë nuk mendoj që mos ketë shkëndij. Shumë mirë në kamerën sa backstage çape gabime, mrekullueshme isha edhe backstage edhe në. Po, sepse atë doja të thoja domun ka qenë diçka tjetër. Po dakor, më po e thjesht sigurisht e gabim, sikur nuk ishem prapë skenë. E kupton, këtu nuk vlen. Shumë mirë isha, unë çka kisha aty? Ç'a thash? Po. Nuk thata asgjë, ky është problemi. Po, mund ta jap doni mendim, meqenëse do kam dalë me. Ta jap shumë Marisën, na intereson. Na Maris, fol. Domethënë, ç'o fillim kur Kledi kërkoi takim 4 minuta Fiorelës, mos bëja të tipin që nuk u ndjeva, po them xheloz, edhe prisa që ky takim më xhelozonte. Vetëm ajo që unë bëra xheloz në ky takim ishte vetë fusha e futbollit, doqëse do unë jam një sportist. Edhe tani në radh parë logjika shkon që duhet ta pyesësh vajzën që a të pëlqen sporti dhe mund të vish. Nëse unë Ariane më thaj bëra intervistë pune, intervista punës për çfarë bëhet? Për të njohur dikë, për ta prezantuar. Unë jam ashtu më valla. Bëhet për ta marrë në punë. Unë jam ashtu. Sa që të merrem punë, çfarë? Unë jam ashtu. Thjesht ti bësh punën. Unë më mirë e njoh me intervistë pune, siç e tha Ariane, sesa e marr me zor aty atë biri topit i bim. Edhe fund fare që e sa kote po kshu. Më thon totalisht për mendimin tim shumë zgjënjyse. Po vëlla, po unë s'jam ashtu me intervista, unë jam. Po shitë ka intervista, se kuptoj thelbin, jo fjalën intervist. Intervista është komunikim, unë, ajo ndoshta edhe me mua mund të të treguar indiferente. Po unë tash do e litri indiferente sepse unë jam takim. Unë e pyta, më mirë e pyes 100 herë. Për çfarë ta pyesësh? Për çdo gjë. Nuk kam sa të dashur ke pasur. Unë kam folur, unë s'kam ne duar kryq. Si? Sa të dashur ke pasur? Vla më su bodhe tani ti të kapësh me copsin, sepse ajo unë dje mirë me mua dhe ka pranu. Ndërsa unë kam thën atë, kam thën gabim dhe kam pranuar. Po, është mirë për shoqëri, po. Që mos u hap një muhabeti që ka mbyllur një. Atë se diti për shoqëri apo jo. Po, ti nuk e di, ti më mund të flasësh për Fiorin, në emrin e Fiorit. Se i përgjigje djalë për çfarë po pyet. Unë mendoj që nëse ti do njohësh një femër, cila do qoftë ajo si këtu dhe jashtë saj dhe do vësh këto barierat para marrëdhënies tuaj. Pjesën e varë, ona e tha që nuk është vërtet. Pra na dëgjoj pak. Ajo është aty. Ti do të bësh këtë. Që në fillim e thashë që kam menduar diçka tjetër dhe do të bësh. Në rregull, tani mos justifikoj me këtë, kam menduar këtë, u bëra këtë. Po, kjo është e gjitha. Kjo është e gjitha, ndodhi pra. Po pra iku. Po ja, un dam, kjo është e gjitha. Po ndoshta vetë takimet e tjera. Në mendime. Un dam. Bora, di se ndoshta doli dhe si padashe, okay, se në Instagram, do të thënë kur ishte dikush tjetër foto me Fiorin vinte mu. Ej, ta mori Fiorin. Ç'a bën këtu? Edhe prandaj. Okej, u ndave edhe nga Kledi o Fiorina. Tani do na duhet në Instagrami për të dalë me Fiorin. Si? Se dole me Fiorin se kuptova. Jo, jo, them në Instagram. Më vinin mesazhe në Instagram. Ju jeni vetë ju çuna këtu, keni ardhur për të krijuar. Tani ora janë të lexoj mesazhet. Dhe dëgjoni çaj thonë në Instagram edhe pastaj ja bëni atë. Do të lexojmë nga një gjë tani se nuk shpëtojmë dot pa ashtu që ka qenë diferenca çdo lloj komente. Mos lidhni, mos kërkoni takime, shkruani në Instagram, krijojeni lidhje në shkruaj Fiorin në Instagram. Ja, ja. Mesazhe, mos lidhni. Kush ju lë juve të shkruani në Instagram dhe prit një herë. Takimet janë këtu, nuk janë në Instagram. Po tregove shumë. Fiorela, të thash, u ndave me Kledin, me këto lidhesh këtë javë. Do them diçka për atë. Bora. Kush ta kërkoi? Jo, jo. Jo, jo. Kush ta kërkoi? Tani shiko, unë do bëj propozimin apo do bësh vetë zgjedhje këtë? Jo, vet nuk ka një kështu mendim. Të propozoj. Për inatin tënd, Ariana. Një pjesë. Ela jepi. Tani. Për inatin tim. Shiko, duke qenë për inatin tënd e botës. Po, ta jap, ta di këshillën këtu. Zgjidh me zemër. Zgjedhjen e radhës. Me zemër, pa një emër tani. Jo, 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 në pjesën shumë të ashtu, po thjesht ndjesim. Na duhet emër. Nuk ka atë tani shiko. Unë duke qenë se gjithmonë kam gjetë çik tipat stepur, nuk më kanë nxjerr gjë, do të kanë gjetur. Nuk më kanë nxjerr gjë, që kështu unë do marr çik një tip shkas që ka bërë zhurmë këtu në studio. Fationi. Që është Fation Kuqari.
Të shojmë që do nxirë me këtë se derim tani. Unë mendoj që do të takim shumë i bukur për zotin, mezi e pres. Po bora mund. Pas më zgënje. E di duke pak sikur u bëre hiperaktive ti Ana. Jo, e prisja. Po bora. Çfarë? Se djali kshu, po shohësh Fationi, se të tjerë janë gjumë. Okej, vetëm Fationi mund të zgjojë vajzat. Do të flasësh. Mirë, edhe do të dilte një anë. Kemi ardhur në fund të programit edhe për ditën e sotme me Fiorelen që zgjodhi takim, në takim Fiorela zgjodhi për javën e ardhshme Fationin, mezi presim javën e ardhshme për të parë se çfarë do zbuloj Fationi nga Fiorela, se Fiorela nuk e di se çfarë do zbuloj. Kam besim ta ideal se do nxjerrim më mirë në Fiorelen. Mirëmfaqshëm.